Kancelari gjerman Olaf Scholz sapo ka përfunduar vizitën e tij në Beograd dhe presidenti francez Emmanuel Macron duhet të mbërrinë në kryeqytet për rreth një muaj gjysmë. Liderët e dy vendeve më të fuqishëm të Bashkimit Evropian, Gjermanisë dhe Francës planifikojnë të vizitojnë Serbinë këtë verë, për të cilën këto vizita mund të nënkuptojnë të paktën katër gjëra: përmirësimin e marrëdhënieve ekonomike me Parisin dhe Berlinin, hapjen e dyerve për përmirësimin politik, marrëdhënien dhe promovimin e integrimit evropian të Serbisë, por dhe një pozicion më të fortë në rajon. Kështu mendojnë bashkëbiseduesit e Blitz, ish diplomati Zoran Milivojevic, tha se rezultati i këtyre takimeve mund të shihet në praktik. Ardhja e Scholz dhe Macron dërgon një imazh të mbështetjes për rrugën evropiane të Serbisë dhe hap hapësirë për hapjen e grupit numër 3. Në të njëjtën kohë, është një sinjal se si Berlini ashtu dhe Parisi e shohin Serbinë si faktorin më të rëndësishëm në Ballkanin Perëndimor, se rajoni nuk mund të shihet pa Serbinë. Siç shton ai, të gjitha vizitat e fuqive të mëdha evropiane, veçanërisht zyrtarëve që vinë nga vendet më të fuqishme të BE-s, janë shumë domethënës, secili nga këto dy shtete u kthye drejt Beogradit me një qëllim të qartë. Scholz mori pjesë në samitin për lëndët e para kritike, gjatë të cilave u nënshkrua një memorandum mirëkuptimi midis BE-s dhe Serbisë për një partneritet strategjik. Me atë rast, ai ndër të tjera tha se do të mbështesë me të gjithë forcat procesin e bashkimit në Ballkanin Perëndimor dhe Evropën.